Partia Demokratike denoncoi se 4 kompanit lidhura me incineratorët janë kompani Guaska, pa stafe, pa eksperiencë, në fushën e përpunimit të mbetjeve. Antari Këshilli Kombëtar të PD-së Marbur Maltezi shpjegoi skemën si lidhen këto kompani sipas tij, duke theksuar se sot as prokuroria nuk e di ku shkojnë paratë e buxhetit të shtetit. Të katra kompanit, Integrated Energy, Geogenics, Almares Management dhe Residence Corporate Services, janë Guacka, pa staf dhe pa asnjë eksperiencë pune me mbetjet. Por të krijuara vetëm për të fshehur gjurmët e lëvizjes si parave publike. Të katra këto kompani kanë të njëjtën adresë. Delfinland 1 në Amsterdam, siç e kanë dhe qindra kompani të tjera Guacka. Nga ana tjetër, Partia e Lirisë është fokusuar tek incineratori i Fierit. Partia e drejtuar nga Ilir Meta nxori korrespondencën mes kompanisë Pol Rruth Energji SRL dhe administratorit shtetëror Ferudin Arapi, që tregon se kompania e cila fitoi koncesionin ka detyrime që kapin vlerë mbi 6 milion euro ndaj kompanive të tjera. Si një kompani që zbaton legjislacionin evropian, i thotë, Rruthsi është e vetmja shoqëri që zotëron projektet e ndërtimit dhe që mund të siguroj kolaudimin e punimeve. Prandaj të ndërruar qytetar nuk bëhet kolaudimi dhe nuk merret dot në dorëzim ajo vepër e nuk do të merret deri ditën që do të paguhet kjo kompani dhe të bëjë dhe 10% në fundit punimeve. E gjithë opozita është fokusuar tek çështja e incineratorëve, e cila për Partinë Demokratike e për Partinë e Lirisë, për çështja më e madhe korruptive e qeverisë Rama.